Shtetëror, Dorian Alia ka deklaruar se në fakt prej disa kohësh ata ishin duke e vëzhguar të gjitha lëvizjet që bënte avokati dhe pikërisht ditën e djeshme kanë menduar që të kryen edhe të gjitha ato komunikime që kanë zhvilluar së bashku me anëtarët e tjerë të këtij grupi. Sa i përket personave të tjerë të cilët të vijojnë të jenë në kërkim, bëhet fjalë pikërisht për Delton Kasajn, Drivald Alijan dhe Romario Tabaku. Sa i përket Tabaku, të bëhet me dije se ka qenë pikërisht njëri prej personave i cili ka larguar dhe njëri nga autorët dhe është larguar nga vendi i ngjarjes me automjetin tip Audi me targ AB696JT dhe ndërkohë nga ana tjetër, sa i përket kontrolleve në cilat në fakt ka ushtruar policia, deri në këtë moment janë ushtruar kontrolle në tre banesa të personave që unë përmenda në pak më herët, pra personat të cilët vijojnë të jenë të shpallur në kërkim, por ka qenë e pamundur që të gjenden këta persona dhe ndërkohë nga ana tjetër vijojnë edhe negociatat me familjarët në rast se do të ketë më pas një bashkëpunim mes familjarëve dhe policistë, kjo mbetet për t'u parë, por tashmë përveç kryeqytetit ku në fakt kontrollet kanë vazhduar që prej ditës së djeshme dhe madje një prej zonave ku është kontrollu ku ka pasur më shumë kontrolle ka qenë zona e Stirit, pasi në fakt ajo policia ka arritur të zbuloj lidhur me lëvizje që kanë bërë më pas internerarin nga momenti që kanë sulmuar, pas momenti që kanë sulmuar avokatin, njëri prej autorve është larguar me pikërisht me mikun e ti, ndërsa dy të tjerët kanë marrë një taksi dhe janë larguar në drejtim të zonës së Astirit. Dhe pikërisht që nga momenti që kanë verifikuar të gjitha lëvizje që janë bërë nga ana e autorve të cilët sulmuan avokatin mëngjesi, më njëherë shërbimet e policisë janë përqendruar konkretisht në zonën e Astirit, por jo vetëm në zonën e Astirit, edhe në pikat e tjera ku ka pasur kontrole në hyrje dhe në dalje të Tiranës. Por tashmë, ditën e sot, me pas dyshimeve se pikërisht autorët e kësaj ngjarje mund të jenë larguar edhe jashtë Tiranës, kontrollet tashmë janë përqendruar konkretisht në qytetin e Pukës, në qytetin e Shkodrës, po ashtu edhe në qytetin e Kuksit, pasi ka dyshime se ata mund të lëvizin edhe jashtë vendit, por kjo mbetet për t'u parë, pasi deri në këtë moment është e pamundur të bëhet lokalizimi i autorëve të cilët ditën e djeshme qelluan avokatin Sokol Mëngjesi. Ndërkohë nga ana tjetër mbetet për t'u parë në vijim, ndoshta mund të kemi edhe një prononcim nga ana e spitalit të traumës, ku që prej ditës së djeshme është duke u ndjekur nga stafi mjekësor për të kuptuar më shumë ndoshta mbi gjendjen shëndetësore të avokatit Sokol Mëngjesi. Sara, të falenderoj shumë për këtë informacion të detajuar. Nëse do të ketë informacione të shtesë, do të kemi lidhje të tjera së bashku për të çuar deri në fund zbardhjen e gjithë kësaj ngjarje të rëndë, me shpresën se avokati Sokol Mëngjesi do ta marrë veten shumë shpejt dhe dalë nga gjendja kritike në të cilën ndodhen.